pasaporta, u mandej, tabela, vetira, tira, janë aspekte që kanë ndodhë dhe janë pozitive, por me gjithatë të një normalizim nuk kemi ardhur, sepse ka ende probleme, si që edhe i diskutua me dhe me heret mes raportëve Kosovë-Sërbi. E një problem që e ka edhe më tu që shteti i Kosovës, ka të bëjë edhe me masa në që bashkimi evropiani i vendosi uh, shtetit Kosovës. Profesora, konsideroni që është në regull që në njënë të thonë se po e vëzhgojnë situatën për të parë që fësi janë dërmarë hapat e duhur për shtensionim të situatës në veri, që ka tjetër duhet bëjë shteti Kosovës, i Kosovës e më që masa në të hiqenë? Po ne kemi pasë që prej kosë kur ka fillu këj ashtu i dialog për qështje teknike 2011, në Kosova vazhdimësi është kushëzuar me qështje që s'kanë qenë fare parimore në aspekt me rrugën integruset Kosovës. Ju kujtuot prej kosë, demarkacione, asociacione, qështje tjera, mandej i kushzime tjila pati edhe për liberalizimin e vizav, dherin masën kur e panë që Kosova nuk bënë më asë një sa i përket saj qështje. A mund kemi kushzime edhe tash? Po, kjo është kushzim faktikisht për këto masa, sepse të thuët shtensionim kontribusë për shtensionimin dhe Kosova është kontribusi kryesor për shtensionimin e situatës andej dhe e, ju e dini dhe gjithë opinioni, po dhe bëveja e din shumë mirë se kush ishin shkaktarët e tensionimit deri i rite për pjeket për armatosur strukturave kriminale, terroriste, paramilitare, sërbe në atë pjesë dhe tani kur është vë rëndi ligji qëtësia në pjesën veriore Kur edhe ato, komuna që dolen nga i proces zgjedor mundohen të ofrojnë shërbime maksimale për qytetarët dhe të akuzohen Kosova, Prishtina në këtë dritimë, më mendoj që është një absurdun pres shumë, shpejt që këto masat të, të hiqen dhe qytetarët sërbë në rast se kanë nga dishmeri, tani më është ndërtuar mekanizmi që mund të shkohet në zgjedet parakoshme dhe ato iniciativa duhet të bëjnë realitet. O, profesor, atë mesi me më edhe pak tek masa, a t'ju vë konsiderani që ka kushtëzime që po i bëhen të shtetit Kosovës, sepse dhe presidentja Vjosa Osbani e ka pranu që janë duke u diskutuar disa ide për shtetive veç e veç që gjëja ta kushtëzojnë Kosovën me heqen e masave ndëshkuese, të vendosra prej bashkimit Evropian, me ide në e themelimit asociacionit të komunave me shumit sërbe. A është e pranueshme një gjë e tilë për i kësaj qeverie si pas juve? Këto masa i në vendosë për atë që quët tensionim ose për aspektet e shtensionimit situatës dhe unë mendoj ndojë që qka do që të ndodhë jashtë kësaj është, është e hapur politike dhe nuk ka të bëjt fare me, me, me realitetin. Qështë që e asociacionit ose asociacionit?